Mbrëma të gjithëve, zonja e zotrinj, jemi drejt për drejt me edicionin qendror të lajmeve në ekranin e Channel One. Një jemi në këto minuta së bashku me zhvillimet kryesore të kësaj dite të diel. Sigurisht vëmendja mbetet sërish në kryeqytetin francez, në Paris, për të mësuar minut pas minuti, të rejat më të fundit që vinë sa i takon rezultateve të hetimit, i cili vijon me intensitet të lartë nga autoritetet franceze për të zbardhur kështu skemën e plot të sulmeve terroriste që përfshin Parisin dy ditë më parë, por sigurisht edhe për të parandaluar të tjera ngjarje të ngjashme, pasi flitet ende për një rrezik të lartë. Ndërkaq, është identifikuar autori i parë nga 7 terroristët që kryen sulmet, hetimet flasin se bëhet fjalë për një shtetas francez i moshës 29 vjeç, emri i cilit Omar Ismail Mostefaj. Ai njihet si radikalizuar dhe është identifikuar nga gjurmët e gishtave në sallën e koncerteve Bataclan. Hetuesit francez kanë mundur të identifikojnë një nga terroristët që kreu sulmin ditën e premte në Paris. Mësohet se bëhet fjalë për shtetasin francez, Omar Ismail Mostefaj, 29 vjeç. 29 vjeçari me origjinë algjeriane ka pasur precedent të mëparshëm penal dhe identifikimi i tij u bë pasi hetuesit gjetën gjurmët e gishtave në sallën e koncerteve Bataclan, ku ishin tre agresorë të cilët hodhën veten në erë. 6 persona të afërm të tij raportohet se janë ndaluar mëngjesin e së shtunës. Policia tha se ka gjetur edhe një makinë të zezë Seat, që dyshohet se është përdorur për të sulmuar dy restorantet. Hetuesi francez pritet të vinë në ndihmë edhe FBI, e cila pritet të dërgojë ekipet e saj në terren për ekspertizë në hetimin e sulmeve. Nga sulmet e ditës së premte që goditën kryeqytetin francez, kanë mbetur të vrarë 129 persona dhe 352 janë plagosur, 99 prej të cilëve ndodhen në gjendje të rëndë shëndetësore. Në një prononcim për mediat, prokurori i përgjithshëm francez Molins dha disa nga detajet e hetimit për sa i përket atentatorëve të sulmit. Sipas tij, 7 terroristë kanë mbetur të vdekur, ndërsa 3 prej tyre janë arrestuar në Belgjikë. Kryeprokurori thotë se 7 terroristët e kanë kryer sulmin në mënyrë mjaft të koordinuar e të organizuar. Njëri prej tyre ka pasur pasaportë siriane, ndërsa pjesë e grupit ka qenë edhe një femër dhe një 15 vjeçar. Molins tha se nuk është zbuluar ende se nga erdhën terroristët dhe kush i ka financuar. Ndërkohë në Francë janë rritur masat e sigurisë duke shtuar 1500 forca ushtarake, si dhe do të bëhet ndalimi i qarkullimit në rast se do të jetë e nevojshme. Më herët presidenti francez Hollande tha se sulmet në Paris ishin akte lufte të organizuara nga jashtë me ndihmën e grupeve të Shtetit Islamik që ndodheshin brenda në Francë. Ai shtoi se parlamenti të hënë do të mbajë një takim të jashtëzakonshëm dhe Franca do të mbajë 3 ditë zie. Ndërkohë, momente tragjike të sulmeve terroriste të dy ditëve më parë në kryeqytetin francez janë fiksuar edhe nga kamerat, videot e sulmit në Bataclan dhe shkëmbimi i zjarrit mes policisë dhe terroristëve janë bërë tashmë virale në internet, ku gjithashtu qytetarë nga mbar bota janë solidarizuar me popullin francez. Mediat ndërkombëtare kanë publikuar video të momentit të sulmit terrorist në sallën e koncerteve Bataclan, ku u shënua edhe numri më i madh i viktimave, pra 89 persona të vrarë. Në video duket momenti kur atentatorët qëllojnë me breshërinë në drejtim të njerëzve dhe një prej personave që po performonte në sken mbetet i vrarë. Një tjetër video publikuar nga mediat ndërkombëtare tregon një moment përleshjeje mes forcave të policisë franceze dhe sulmuesve në sallën e koncerteve. Një tjetër detaj publikuar nga hetimet e ngjarjes tregon se njëri prej sulmuesve ishte i pajisur me bilet për të parë ndeshjen Francë-Gjermani, por nuk është lejuar në stadium nga rrojet e sigurisë. Pak çaste më vonë, ai ka hedhur veten në erë. Homazheve të qytetarëve francez për viktimat e sulmeve terroriste u është bashkuar edhe kulla Eiffel, ikona e kryeqytetit francez. Kulla ka fikur dritat e saj në shenjë nderimi për 129 viktimat. Pas sulmit të rënë terrorist që u mori jetën 129 personave dhe la të plagosur 352 të tjerë, Franca ka shpallur 3 ditë zie kombëtare në shenjë dhimbjeje për viktimat e aktit të rënd. Zinë kombëtare e ka shpallur vetë presidenti francez Hollande. Në kuadër të kësaj gjendjeje në Francë, flamuri kombëtar është ulur në gjysmë shtizë. Ndërsa simboli identifikues i Parisit, kulla Eiffel ka fikur dritat në shenjë zie, në ndërim me solidarizim me viktimat që humbën jetën. Edhe mbar opinioni publik në Francë më gjerë në Europë, është bashkuar me dhimbjen e madhe për humbjen e jetëve të personave të pafajshëm në Paris. Qindra persona kanë ndezur qirinj e janë lutur për viktimat, si dhe kanë shprehur mbështetjen e tyre, duke postuar flamurin francez në rrjetet sociale e më gjerë. Ndërkohë, rreth një orë më parë, presidenti i Republikës Bujar Nishani zhvilloi një ceremoni përkujtimore në nder të viktimave
që humbën jetën në Paris të premten si pasu e sulmeve terroriste. Nishani shprehu ngushëllimet për të gjithë popullin francez duke u shprehur se Shqipëria është në krahët Francës në këto momente të vështira. Dua t'ju kujtoj qëndrimin e palëkundur të Shqipërisë në aleancën e saj për të përballuar me sukses luftën kundër terrorizmit, dhunës, intolerancës, u shpreh presidenti shqiptar. Shqipëria është në krahët Francës dhe të gjitha aleatëve në këtë betejë që do të ketë vetëm një fund, fitoren e lirisë dhe paqes kundër dhunës dhe barbarisë. Paqe e përjetshme për viktimat, i paharruar kujtimi i tyre, tha presidenti Bujar Nishani. Pas fjalimit, presidenti ftoi të gjithë pranishmit të mbanin një minutë heshtje. Ndërkohë, me propozim të kryeministrit Edi Rama, dita e hënë është shpallur ditë zie në Shqipëri në nderim të viktimave të sulmeve terroriste në Paris. Flamuj do të ulen në gjysmë shtiz në të gjithë institucionet shtetërore të vendit, ndërsa qytetarët ftohen të ndalin punët e përditshme në mesditë për të mbajtur një minutë heshtje në nderim të viktimave. Presidenti i Republikës së Kosovës, Ati Fete Yahjaga, ka shpallur ditën e diel, ditë zie në Kosovë, në nderim të 129 viktimave të sulmeve terroriste në Paris dhe në solidarizim me popullin e Francës. Me vendim të presidentes Yahjaga, flamujt ulen në gjysmë shtiz në gjitha objektet shtetërore të Republikës së Kosovës, brenda dhe jashtë vendit, njofton media në Prishtinë. Mbrëmjen e së premtes nga disa sulme terroriste, 129 persona humbën jetën, ndërsa 352 të tjerë mbetën plagosur, 99 prej cilve janë ende në gjendje të rëndë shëndetësore. Ndërkohë, samiti i G20-s ka ndryshuar tërësisht agjendën, ndërsa lufta ndaj terrorizmit ka zën vendin kryesor. Presidenti amerikan Barack Obama mbërriti në Turqi për samitin, ai cilësoi sulmet në Paris një përpjekje mizore për të terrorizuar të pafajshmit. Tashmë perëndimi duhet të dalë me një strategji për kërcënimin që vjen nga Shteti Islamik, i cili tregoi se ka fuqi godas edhe në zemër të Evropës. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Barack Obama, ka mbërritur në Antalya, ku do të mbahet takimi dyditor i ekonomive më të mëdha të botës, pra samiti G20. Samiti ishte programuar të mbahet gjatë dy ditëve, duke filluar këtë të diel, si dhe ditën e hënë, me pjesëmarrjen e dy liderëve Barack Obama dhe Vladimir Putin. Por ngjarja e rëndë që ka ndodhur në Paris, ku 129 persona humbën jetën si pasojë e sulmeve terroriste, ka fituar gjithë vëmendjen e samitit. Presidenti turk Tayyip Erdogan kërkoi që prioriteti i takimit dyditor të ishte lufta kundër terrorizmit. Ai tha se sulmet në Paris, të cilat janë marrë përsipër nga Shteti Islamik, janë një alarm që tregojnë se nuk është më koha për fjalë. Sipas burimeve presidenciale turke, mësohet se presidenti francez Hollande ka lajmëruar nëpërmjet telefonit se nuk do të jetë i pranishëm në takim, por konfirmoi prezencën e ministrit të jashtëm dhe atij të financave. Samiti G20 mbahet për të diskutuar çështjet ekonomike mes vendeve më të fuqishme, por ngjarjet e ndodhura së fundmi kanë bërë që agjenda e takimit të përfshijë edhe luftën kundër terrorizmit. Takimi i liderëve botëror vjen dy javë pas bombës së dyshuar në një avion të kompanisë ruse, ku mbetën të vrarë 224 persona që ktheheshin nga Sharm el-Sheikh në Shën Petersburg. Ndërsa një muaj më parë, dy militantë të dyshuar të ISIS hodhën vete në erë gjatë një tubimi paqësor në Ankara. Ndërkohë, paniku nga sulme të mundshme terroriste ka përfshirë edhe kryeqytetin italian pas ngjarjeve në Paris. Kërcënimi i ISIS se shumë shpejt do të mbërri edhe në Rom, tashmë është marrë me seriozitet nga autoritetet italiane, që i druen edhe tubimeve masive që nisin më datë 8 dhjetorë në Vatikan, tubime që përbojnë shënjestër perfekte për terroristët. Pas sulmeve në Paris, është rritur shqetësimi i qytetarëve italian mbi rrezikun e mundshëm të ndonjë atentati edhe në Rom. Mësohet se autoritetet italiane kanë rritur ndjeshëm masat e sigurisë. Janë shtuar kontrollet në aeroporte, në rrugë si dhe në rajonin veriperëndimor të Piedmontit, ku ndodhet pika kufitare me Francën. Qytetarët shprehen tepër të frikësuar, pasi me ngjarjen e ndodhur në Paris, e ndjejnë më afër rrezikun. Madje një prej tyre sugjeroi zhdukjen e të gjitha armëve të zjarrit. Ne kemi nevojë që të shkatrojmë të gjitha armët, duhet i shkatrojmë sepse nëse nuk do të ketë armë, ata nuk do të mund të kryejnë më sulme. Jemi shumë të shqetësuar sepse ata e dinë që Italia është një pikë strategjike. Do të na lëmë për në fund. 700 ushtar janë vendosur në Rom në kuadër të masave të marra për vitin jubilar të shpallur nga Papa Francesku, që pritet të sjellë mijëra vizitorë në Rom, duke filluar nga 8 dhjetori. Vetë Papa Francesku është prehur i tronditur nga këto sulme, që i ka quajtur çnjërzore.
Ndërkohë, mediat serbe kanë publikuar foton e një terroristi të dytë që besohet se ka hedhur veten në erë gjatë sulmeve në Paris. Sipas gazetës Blitz, Ahmed Al-Muhamed, 25 vjeç, ka hedhur veten në erë në sallën e koncerteve në Bataclan. Ai kishte mbërritur me një tjetër terrorist nga Siria, duke ndjekur rrugën Greqi, Maqedoni, Serbi. Pasi u regjistrua në ishullin grek të Lesbos më 3 tetor, ai më pas vijoi rrugën drejt Maqedonisë dhe më 7 tetor hyri në Serbi, edhe u regjistrua në qendrën e pritjes në Preshev. Pasi aplikoi për azil në Preshev, ai vijoi sërish rrugëtimin për në Kroaci dhe më pas për në Austri. Lajmi nuk është konfirmuar ende nga autoritetet franceze. Ngjarjet e Parisit kanë nxehur debatet politike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në debatin mes kandidatëve demokrat për shtëpinë e bardhë, ish sekretares amerikane të shtetit Hillary Clinton ju desh të mbroj fort nga akuzat se politika jashtme amerikane është përgjegjëse për daljen e ISIS në lindjen e mesme. Strategjia që duhet ndjekur ndaj militantëve të shtetit islamik dhe kërcënimi terrorist ishin temat e nxehta të debatit që përplasi kandidatët demokrat për shtëpinë e bardhë. Pas sulmeve terroriste në Paris, ish sekretari amerikan i shtetit Hillary Clinton, duke folur në debatin e mbajtur në Iowa, tha se strategjia nuk mund të jetë një betejë amerikane dhe apeloi Turqinë dhe Shtetet e Gjirit të përfshihen më shumë. CBC News që transmetoi debatin premtoi se do ta fokusonte atë më shumë te temat si kundër terrorizmi dhe politika e jashtme amerikane. Në nisje të debatit, kandidatët e të pranishmit në debat kanë mbajtur një minuteshtje. Të tre kandidatët kanë shprehur ngushëllimet e tyre për viktimat e sulmeve terroriste në Paris. Por me njërë pas kësaj, ata ka nisur polemika të ashpra në lidhje me rritjen e shtetit islamik që ka marrë përsi për sulmet. Clinton u sfiduan nga senatori i Vermontit Bernie Sanders për mbështetjen që i ka dhënë luftës së Irakut, duke thënë se ajo ndihmoi në rritjen e mbështetjes për militantët islamik. Por Clinton ka kundërshtuar këtë argument duke thënë se nuk është politika amerikane përgjegjësia kryesore për destabilizimin e rajonit, duke theksuar se përgjegjës ajo bën presidenti sirian Bashar al-Assad dhe ish liderin e Irakut, Nuri al-Maliki. Do të ndryshojmë krejtësisht tematikën e informacioneve tona, do të flasim për zhvillimet nga vendi. Partia Demokratike nisi nga qyteti Vlorës debatin që i paraprin zgjedhjes së kryetarit të forumit rinor të kësaj partie. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha vlerësoi shpirtin e garës së kandidatëve dhe premtoi se vendimi do të merret vetëm me votë. Në nisje të takimit ai kërkoi një minutë heshtje në nderim të viktimave të sulmeve terroriste në kryeqytetin francez. Nga qyteti i Vlorës, Partia Demokratike ka nisur edhe debatin për zgjedhjen e kreut të ri të forumit rinor demokrat, i cili do të zgjidhet sipas parimit një antar një vot. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili mori pjesë në takim, nisi fjalën me një minutë heshtje për viktimat e akteve terroriste në Francë. Kryedemokrati garantoi një proces të drejtë dhe të lirë. Vota është jo vetëm forca, por dhe kushti i demokracisë në vend dhe në Partinë Demokratike. Ndaj do vendosë me vot, prandaj asgjë nuk është e paracaktuar. Prandaj, askush nga kandidatët nuk ka mbështetje të veçantë dhe të gjashtë kanë mbështetje të plotë për të kaluar e përfituar besimin tuaj. Edhe gjatë këtij takimi, ku fokusi ishte tek të rinjt, kreu i opozitës Basha vijoi akuzat për drejtuesit e majorancës. Nuk ka për negociatë, nuk përparon vendit, por vetëm fundosën me krimin e mritur sistem, me pushtetin e veshur me krim, me drogë, me narkotrafik, me përfshirje drejt për drejt të vetë ministrit brendshëm. Nuk ka për negociatat, nuk qas njëri në Europë me blerje votash, me rrethim dhe shkatrim të zgjedhjeve. Nuk ka për negociatat, nuk merr frymë ekonomia, por vetëm gremiset në korrupsionin gjigant, në dogana, në tatime, në tendera, në koncesione, në investime luksi. Për kreun e forumit të rinor demokrati janë 6 kandidat në garë. Ata janë Belind Këliqi, Oriela Nebiaj, Ervin Saliani, Erni Ceno, Greta Koçi dhe Elisandër Hoxha.
Ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinis Blendi Klosi ishte i pranishëm në inaugurimin e një biznesi fason, i cili ka fituar të drejtën e të prodhuarit për Dolce & Gabbana. I ofroi mbështetje për idet dhe projektet e të rinjve. Në kuadër të 25 vjetorit të ditës së rinis, Ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinis Blendi Klosi vizitoi një biznes fason, pjesët të cilit ishin edhe disa të rinj. Ministri Klosi garantoi mbështetje për ata të rinj që kanë ide dhe plane të qarta për t'u orientuar tregu të punës. Dhe sot jemi në ato ditë të cilën realisht na bën ndihemi mirë, pasi kemi këtu përvajsus të një komiteti të ri biznesmenësh, të rinj të shkolluar, të mirë shkolluar po ashtu, por që kanë zgjedhur që në jetën e tyre të provojnë dhe të provojnë fort. Ne jemi së bashku me përfaqësues të këtyre tre bizneseve sot në një ditë të kushtuar dhe dedikuar biznesit të trinjve shqiptar, sepse mendojmë që Shqipëria ka nevojë jo vetëm për juristë shkolluar mirë, jo vetëm për ekonomistë, por dhe njerëz që të provojnë të jetojnë jetë me punë të denjë. Kemi sot jo vetëm tre biznesmen, po tre punëdhënës shumë të rëndësishëm të brezit të ri, të cilët kanë punësuar tashmë me dhjetra e dhjetra të rinj, por duke kërkuar gjithmonë më shumë që këta të rinj të jenë kualifikuar, të jenë kompetitiv, të jenë të gatshëm për të konkuruar në tregun lokal të punës dhe në tregun evropian të punës. Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Rinis ka ndërmarrë nismën 25 ditë aktivitete për të kulmuar më 8 vjetor me 25 vjetorin e ditës së rinis. Policia njoftoi se ka arrestuar dy persona që dyshohet se janë të përfshirë në vrasjen e Anton Nikajt në Linz. Njëri prej tyre dyshohet si autori vrasjes, ndërsa personi tjetër i arrestuar është Erion Biraçi, i cili dyshohet se ka fshehur në banesën e tij autorin e dyshuar Emiliano Tusho. Dy persona që dyshohen si autor të vrasjes së Anton Nikajt në Linz, ndodhur vetëm pak ditë më parë, janë vënë në prangat e policisë së Tiranës. I arrestuari i parë është Emiliano Tasho, 29 vjeç, i cili dyshohet se është autori i vrasjes në Linz, ndërsa i arrestuari tjetër është Erion Biraçi, i cili dyshohet se e ka mbajtur të fshehur në banesën e tij Emiliano Tashon. Sipas policisë, gjatë kontrollit, 29-vjeçari Tasho ju gjetën dhe sekuestruan, në cilësinë e provës materiale, një armë zjarre automatik model 56, si edhe 45 fishek luftarak model 54, një armë zjarre pistolete markës Glock me silenciator të montuar dhe një krëhër me 16 fishek luftarak. Gjithashtu ky shtetas dyshohet jetë autori dy vjedhjeve me armë të ndodhura në kryeqytet në datën 30.9.2015 dhe vjedhjes me armë në një supermarket në datën 12.3.2014 në rrugën Dimitër Kamarda. Po ashtu policia njofton se gjatë operacionit u bë dhe kapja dhe arrestimi shtetasit Erion Biraçi, 31 vjeç, banues në Tiranë, i dënuar më parë. Ky shtetas dyshohet se ka ndihmuar për t'u shmangur organeve të drejtësisë shtetasin Tasho, duke e strehuar dhe mbajtur fshehur në ambientet e banesës së tij. Inspektorati i mjedisit dhe pyjeve njoftoi se ndotja me hidrokarbure në lumin Gjanica, që kalon përmes qytetit të Fierit, ka ndodhur 2 javë më parë. Sipas ISHMP-s, ndaj rafinerisë naftës në Ballsh, që është shkaktare ndotjes, është vendosur një gjob prej 50 milion lekësh. Hidrokarburet ndotin edhe lumin Gjanica në qytetin e Fierit. Sipas raportimeve të Inspektoriatit Shtetëror të Mjedisit dhe Pyjeve, ndotja e lumit Gjanica ka ardhur si pasojë e hidrokarbureve të shkarkuara nga rafineria e naftës në Ballsh. Në njoftimin e ISHMP-s thuhet se ndotja e lumit Gjanica nga hidrokarburet e raportuara sot nga banorët në media është shkaktuar nga rafineria Ballsh rreth 2 javë më parë. ISHMP mori masën administrative rreth 50 mijë lekë gjob, një javë më parë pasi ngriti grupin e punës dhe verifikojnë ndotjen që rafineria i kishte shkaktuar lumi Gjanica. Inspektorati Shtetëror i Mjedisit, i cili ndodhe sërish në vendin e ndotur, ka ngritur grupin e punës për të verifikuar nëse pas masave administrative të cilat janë marrë, subjekti ka vazhduar derdhje në lumë. Në rast se verifikohet që është bërë një derdhje e dytë, pas masës administrative, ISHMP do të procedoj si pas ligjit me pezullim të aktivitetit të subjektit në fjalë. Kontrollet që ushtrojnë grupet tatimore në Lezhë kanë sjell pakënaqësi dhe revolt mes tregtarëve. Përfaqësues biznesit shprehen se ata janë pro formalizimit të ekonomisë, por apelojnë që sjellja e administratës tatimore të jetë profesionale. Biznesi në qytetin e Lezhës ankohet për kontrolle që ushtrojnë grupet tatimore. Përfaqësuesi i biznesit shprehet se ata janë për formalizimin e ekonomisë,
por apelojnë që sjellja e administratës tatimore të jetë më profesioniste. Pashk Paloka, kryetari i dhomës së tregtisë dhe industrisë, shprehet në lidhje me luftën kundër informalitetit. Administrata me administratën tatimore ne kemi kontakte të vazhdueshme, për të jetë një administratë e përgjegjshme, të paraqitet për biznesin si një trup profesioniste dhe mos të abuzojë as me pozicionin e saj, të shkojë në rolin e një taksidarit apo xhandari që burra taksa, dhomë psikologjike etj. Etj. Mendoj që deri tani nuk kemi pas raste, kanë qenë disa incidente të fillimit, një incidente që ndodhin ditë e para, por sot kemi një ulje në fojzat tensionit dhe mendoj që dy palet janë në të njëjtën kursi për formalizimin e ekonomisë, është shumë e rëndësishme për gjithë. Këto reagime të biznesit vijnë në një kohë kur qeveria i shpalli luftë të hapur informalitetit, aksioni nisur në shtator të këtij viti. Ndeshjet eliminatore të Francë 2016 nisën me një minutë heshtje në nderim të viktimave të sulmeve terroriste të dy ditëve më parë në kryeqytetin francez. Suedia mori një fitore të rëndësishme përballë Danimarkës, ndërsa Ukraina mposhti Slovenin me rezultatin 2-0. Ka nisur me një minutë heshtje ndeshjet për kualifikues të kampionatit evropian të futbollit pas sulmeve të sëpremtes në Paris. Suedia e Zlatan Ibrahimovic ka marrë një fitore të rëndësishme në ndeshjet play-off për Europianin Francë 2016. Përballë Danimarkës në duelin e parë të derbit nordik, suedezët bën detyrën duke fituar me rezultatin 2-1 dhe janë më pranë kualifikimit. Ndeshja filloi me sulme nga ana e Suedisë, e cila ishte më kërkuese në fillim, por lideri i saj Zlatan po vuante për të gjetur rrugën e rjetës në goditjet nga distanca. Por ku dukej se skuadra do të shkonin në dhomat e zhveshjes me rjeta të paprekura, Emil Forsberg zbllokoi rezultatin në minutën e 45. Ibrahimovic e nisi pjesën e dytë në kërkim të golit, por pas sukses, pas një goditje me kokë në minutën e 48. Por giganti të skuadrës suedeze, të drejtuar nga Erik Hammer, ju servi rasti art më një herë pas me Thomas Kalkenberg, që shkaktoi një faull në zonë dhe nga pika e bardhë e 11 metrësh Zlatan Ibrahimovic nuk gaboi. Sulmuesi i Paris Saint-Germainit i dha një qetësi skuadrës me golin e dytë, duke ju ofruar më shumë në kampionatin evropian. Por në minutën e 80 është Joern Gensen i cili shkurton diferencën në 2-1 për skuadrën daneze, duke ritur shpresat për ndeshjen e ardhshme pas një fitore minimale me 1-0 e çon Danimarkën më shumë në kampionatin Francë 2016. Edhe pse duket shumë e vështirë, danezët do ta provojnë ndeshjen e fundit, por përballë një Suedi me një Zlatan Ibrahimovic në sulm, duket vështirë për ta mposhtur. Ndërsa në takimin tjetër Ukrainë-Slovenië luajtur në Kiev, vendasit kanë fituar me rezultatin 2-0. Kjo është një fitore e pastër për Ukrainën, duke hedhur një hap të sigurt për Francë 2016. Golat për Ukrainën u shënuan në minutën e 23 nga Andrei Yarmolenko, ndërsa goli i dytë i fitores është shënuar nga Seleznov në minutën e 54 të takimit. Ukraina duhet të zhvillojë dhe ndeshjen e kthimit për të festuar kualifikimin, por një fitore e pastër në Kiev 2-0 skuadrës ja lejon një festë të tillë. Mirë flasim tani për panajirin e librit në Tiranë, i cili është cilësuar i suksesshëm nga botuesit, ndërsa janë darë edhe çmimet e edicionit 18 të këtij eventi. Autori i vitit u zgjodh Parit Teferiçi për librin me poezi Largësi Ideale, ndërsa çmimi i përkthimit Fanoli shkoi për Shpëtim Çuçkën. Katër ishin çmimet që u dhanë në panajirin e 18 të librit Tirana 2015. Në një ceremoni të organizuar nga shoqata e botuesve të Shqipërisë janë dhënë çmimet, ai autori të vitit i cili shkoi për Parit Teferiçin për librin me poezi Largësia Ideale. Çmimi i përkthimit Fanstilianoli shkoi për Shpëtim Çuçkën, ndërsa çmimi për përkthimin më të mirë për Mira Meksin për romanin Identiteti nga Milan Kundera dhe çmimi për letërsinë për fëmijë për Shkëlzen Zallin për librin Kurora me banane. E pranishme në ceremoni ambasadorja e Bashkimit Evropian Romana Vlautin theksoj se investimet e Bashkimit Evropian për librin në Shqipëri do të intensifikohen. Ne si institucioni Bashkimit Evropian në Shqipëri kemi investuar, po investojmë dhe do të vijojmë të investojmë për njohurit dhe dijen, pasi është dija që na bën neve më të mirë, konkurues dhe është dija jo që na rrit. Jam shumë e lumtur që jo shumë larg prej tani,
Shqipëria do ta pasuroj Bashkimin Evropian, duke sjell identitetin tuaj, duke bërë pjesë të Bashkimit Evropian me kulturën tuaj, eksperiencat tuaja dhe talentin tuaj. Ndërsa Diana Kastrati, kryetare jurist, deklaroi se janë shqyrtuar dhe analizuar 34 libra që i përkasin prodhimit letrar me autor shqiptar në prozë, 7 poezi, 11 estetike dhe 38 përkthime dhe shqipërime. Në gjysmën finale u kualifikuan 52 tituj dhe në finale 28 tituj librash. Zonja e zotrinj, është gjithçka e përgatitur nga Departamenti Ynë i Informacionit për edicionin qendror të lajmeve, sigurisht të tjera zhvillime nga vendi, rajoni e bota dhe të gjitha programet tona i gjeni në channelvizuan.al. Unë ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen që na kushtuat. Bashkë do të takojmë sërish me edicionin e ardhshëm informativ atë të orës 23.